Ja tek jemi në Wake Up Live këtë mëngjes dhe ajo çfarë do të diskutojmë tani është një ndër risit më të reja që vjen nga statistikat e Instatit, në fakt edhe me sa duket, pikërisht edhe nga një studim që edhe UNICEF ka publikuar, në fakt bëhet fjalë për lejen e lindjes, të cilën mund ta shfrytëzojnë jo vetëm nënat, por edhe baballarët. Duket se edhe në vendin tonë që nga janari në 6 muajt e fundit të 2019-s janë shtuar raste të baballarëve të cilët preferojnë që të marrin dhe të shfrytëzojnë lejen e lindjes. Kanë qenë pothuajse 72 raste të krahasuara që nga 2015. Në raport janë studiuar të gjithë treguesit në fakt që edhe treguesit për nismat sociale, sidomos në vendet e zhvilluara që përkrahin familjet e reja. Me sa duket, sa më mirë tjetë ekonomia në vendet ndryshme të botës, aq më të kujdesshëm janë ata për të ndihmuar sidomos familjet e reja, duke i ofruar kështu një leje lindje, jo më pak si 6 muaj, por me pak të plot. Çfarë ndodh në vendin tonë? Edhe sa e rëndësishme do të ishte që të kishim më shumë kujdes edhe në Shqipëri për atë se si është leja e lindjes dhe cilët janë elementët favorizues për prindrit. Ne do ta diskutojmë këtë mëngjes me të ftuarin tonë zotin Gëzim Tushi, sociolog në shërbimin social shtetëror. Mirëmëngjes profesor, vetëm për të bërë një saksim nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore vijnë statistikat, jo nga Istati, i qëndrojmë. Ndërkohë, profesor, raporti UNICEF-i tregon se edhe në vendet e zhvilluara politika sociale që ndiqen në fakt nuk është se janë shumë, le të themi, të mjaftueshme për të mbështetur familjet e reja. Pse mendoni ju se ndodh kjo? Pa diskutim që kujdesi për fëmijët nuk është kur i tepërt dhe besoj që nuk ka ndonjë vend që i ka të plotësuara në mënyrë maksimale këto gjëra. Natyrisht ne mund të kemi diferenca shumë në krahasim me vendet e Perëndimit, edhe me disa vende të tjera ish komuniste. Unë po them një rast nga udhëtimet e mia studimore që kam bërë jashtë shtetit, mund të sjell modelin hungares. Në Hungari, sikurse e dini, Hungaria është një vend që ka 9.5 milion banor tash 30 vjet, domethënë nuk ndryshon, është një popullsi stabile, po aty. Edhe ata ndërmorën një reformë të tillë kur kemi qenë në rrotull vitit 2005, kjo një ligj sipas të cilit nëna përfitonte 6 vjet kujdestari, pagë të plot, sigurime shoqërore, 6 vjet, pagë të plot, sigurime shoqërore, shëndetësore, bonuse të tjera, vetëm që të rritej popullsia, si thua, të shtoj të rritej tempi natalitetit dhe të rinovoj, si thua, popullsia. Natyrisht këto reforma mund të jenë sforcuara, sepse këmisha sociale e një shoqërie ka përmasa të caktuara. Megjithatë, unë më vjen mirë që të paktën sinjali që po jepet nga ky studim tregon që edhe në Shqipëri ka filluar të ketë një koncept tjetër tani për mbështetjen e familjes, dhe jo vetëm nga pikpamja e shtetit, sepse ne këtë dikotomin midis shtetit dhe familjes nuk e ndajmë mirë. Pra është shteti që ka ca përgjegjësi sociale natyrisht për fëmijët dhe siç e thash duhet akoma më shumë në këtë drejtim, por unë besoj që ka dhe një ndryshim shumë të madh dhe unë mendoj që po ndodh një revolucion i vërtet. Një revolucion i vërtet i cili ka të bëjë me një lloj bashkëshortësie të re dhe me një lloj prindërimi të ri në shoqërinë. Profesor, çfarë do të thotë që lejen e lindjes e marrin të dy prindrit? Po kjo do të thotë që tamam kjo që thash pak përpara që në familjen shqiptare po fillon të duket kjo lloj i bashkëshortësisë së re dhe i përgjegjësisë prindërore. Më lejoni ta theksoj që në shoqërinë shqiptare tradicionalisht ka pasur një koncept maskilist edhe për kujdesin ndaj fëmijëve. Siç e dini, ne e kemi në kushtetutën tonë, në kuptimin kushtetutën familjare, që nëna është një edukatore natyrshme, që ajo është zëvendësot njeri, absolutisht nëna, sigurisht nëna biologjikisht, kordoni biologjik i nënës dhe lidhja e saj me fëmijën është pa diskutim, e ka bërë Zoti, e ka bërë natyra që të jetë e tillë. Por ama kjo nuk do të thotë që babai mos ketë këto përgjegjësi. Dhe unë mendoj që thelbi i këtij revolucioni është që pikërisht kjo përgjegjësia prindërore ndihmon pikërisht për të ardhur te kjo gjë. Domethënë, bie fjala nëse në një çift burri ka më shumë mundësi ta marrë lejen e zakonshme sepse ka një punë më stabile, një punë më të thjeshtë, nuk i prish shumë punë marrja e lejes, kurse gruaja mund të jetë në një moment karriere, në një moment më fleksibël, me një pagë më të mirë dhe me më shumë të ardhur. Jo vetëm nga pikpamja interesave materiale, por mund të jetë në një moment të caktuar të jetës së saj që është duke progresuar dhe në prerje e lejes mund t'i krijojë asaj probleme në shkollim, në ndjekjen e rrugëve të saj. Prandaj kjo gjëja që hapësira ligjore që krijon mundësi që edhe burri ta bëjë këtë rol
është jo vetëm nga pikpamja familjare një ndihmë, një benefit për familjen, por më duket mua që është një revolucion për konceptin. Edhe ne duhet ky është problemi. Ky është problemi. Dhe unë ju garantoj që akoma ne nuk e di, tek ne s'ka ndodhur akoma atje ku punojnë, të paktën dëgjojnë që në një burrë ka marrë lejen. Nuk e dëgjuar. 72 ishin rastet në total, kështu që 72 raste. Po pra, kush futur fushi. Mendojmë që janë aq pak sa që askush nga ne si ka dëgjuar. Ama profesor, të ftoj të vendosësh kufjet e dëgjojmë tani. Përveç se i themi mirëmëngjes drejtueshës përfitimeve në Institutin e Sigurimeve Shoqërore Fatiela Mehmeti. Fatiela, mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Nëpërmjet telefonit. Kemi disa pyetje për ta bërë diskutimin të gjithë bashkë edhe për t'i informuar paksa ata që po na ndjekin rreth realitetit që është në vendin tonë, të tipit dhe sigurisht nisur nga dhënat që ju keni. Sa është rritur numri i baballarëve që përfitojnë këtë lejen e lindjes që zakonisht jemi mësuar që ta marrin vetëm mamat, apo që e kërkojnë në fakt ata sepse bashkëshortet e tyre duhet rikthehen në punë? Atëherë që nga hyrja në fuqi e ligjit në 2015 ka filluar zbatimi për këtë lloj përfitimi dhe realisht kemi rreth një 3% të përfituesve që janë baballarë në këtë rast. Kryesisht kemi një rritje çdo vit. Viti 2015 zbatimi ishte realisht i ulët, rreth 40 raste. Pastaj në vijimsin 2016, 2017 dhe 2018 kemi një rritje të përfitimit të kujdesit ndaj familjes dhe nga baballarët që është rreth 400 në 2016, në 2017 484, në 2018 mbi 600 dhe aktualisht shifra 72 që tha për 2019 është thjesht për 5 mujorin e parë dhe normalisht tregon një trend rritës për mbarjen e këtij përfitimi dhe nga baballarët. Duke ju referuar të dhënave, Fatiela, janë baballarët që kryesisht vinë nga zonat rurale apo më shumë nga zonat urbane? Më shumë janë nga zonat urbane. Normalisht dhe si është leja e lindjes për baballarët e rinj, sa paguajnë dhe sa kohë gjatë? Baballarët kanë të drejtën e përfitimit kujdesin ndaj fëmijës, jo leje lindjes është tjetër koncept dhe e përfitojnë mbas ditës së 63, mbasi përfundojnë procesin, domethënë përfitimin e lehonis nënave. Nuk mund ta përfitojnë më përpara. Atëherë për ta sqaruar paksa këtë pjesën, domethënë që kur fëmia lind, është nëna e cila qëndron e shkëputur sepse e ka marrë leje dhe më pas vjen një, le të themi, leje dytë. 63 ditë që është një detyrim universal. 63 ditë që është një detyrim jo thjesht për kujdes ndaj fëmijës. Është një detyrim edhe për mjekësor për mirëqenien e nënës. Po pra, dakord. Dhe pasi ka kaluar ky 63 ditëshi, babai ka të drejtën të kërkojë këtë lejen e përkujdesjes ndaj një fëmie të vogël. Për ta sqaruar pak dhe për të bërë diferencën. Sa merr për këtë përkujdesin? Sa të drejtë ka, Fatiela? Na shpjego pak si funksionon me baballarët e rinj. Baballarët kanë të drejtë derisa plotësohet periudha 365 ditë. Periudha 365 ditë e përfitimit që kur i lind nënës. E kuptojmë. Në parim 6 muaj, domethënë pak a shumë 6 muaj ata. Dhe paguhet me pak të plot apo paguhet me pak të plot derisa plotësohet periudhë me 80% deri në periudhën 6 mujore të parë, që plotëson që nga lindja e të drejtës që i ka lindur e drejta nënës dhe për periudhën tjetër me 50%. Kushtet e pagesave në shtrirje kohore dhe kushtet ligjore janë të njëjta si me nënën. Thjesht të drejtën e përfitimit të kësaj pagesës varet nga kujdesi që kush do e përdori, babai apo nëna, se kushtet janë njësor. E qartë. Ndërkohë, shkurtimisht dhe pyetja e fundit, a ka ndryshuar ndonjë gjatë këtyre viteve tek pagesa apo tek mënyra si jepet leja për nënat? Ka diçka tre në sistem? Ka ndryshuar në pjesën teknike, në pjesën e paraqitjes dokumentacione, që ne jemi munduar që të realizohet sa më shpejt dhënia e këtij shërbimi.
dhe që paraqitja e qytetarëve dhe plotësimi i letrave të jetë dokumentacione që duhet paraqitin të jetë sa më i ulët, jetë minimal, dhe pagesat është zhvilluar tani sepse nuk ju kalohen më pagesat nëpër subjektet ku punonin që krijon të vonesat e duhura. Pra ka një lloj lehtësimi, le të themi, që i vjen në ndihmë këtyre nënave, të cilat më shumë kanë hall tjetër, po edhe pagesa është një pjesë e rëndësishme e gjithë këtij zinxhiri. Fatiela, të falenderojmë shumë që ndërhyve në këtë pjesë programit, edhe në bisedë. Ditë mbar pune. Ditë mbar dhe ju faleminderit. Ne ishim në drejtoreshën e përfitimeve në Institutin e Sigurimeve Shoqërore për të na dhënë një ide më shumë se si funksionon. Ndërkohë, profesor, ndalemi pak te pjesa, ashtu sikurse edhe menduam në fakt një pjesë e mirë e kësaj shifre të vogël, por në trend rritje me kalimin e viteve është nga zonat urbane përgjithsisht. Sigurisht, ndryshimet në konceptin që kanë të bëjnë me prindërimin, me strukturën e familjes, janë disa gjëra që kanë një lloj inercie të caktuar dhe keni parasysh që këto revolucionet e mëdha në jetën sociale nuk ndodhin menjëherë. Këto shkollaj, këto skemat që tha kolegja ime me të cilën punojmë bashkë, jemi afër dhe pim kafen dhe unë e përshëndes për saktësinë e gjërave. Këto mund të jenë më kollaj dhe janë në dorë të shtetit për të bërë dhe duhet bëj domosdoshmë. Akoma shumë duhen bërë. Nuk mund të jemi të kënaqur sepse asnjëherë reformat sociale që janë në mbështetje sidomos për fëmijët nuk mund të jenë kurrë të përfunduara. Pra ka gjithmonë diçka që duhet plotësuar. Është një gjë e mirë që parametrat e tanishëm të kujdesit të shtetit ndaj fëmijëve janë me shumë vëmendje dhe me sa duket ka edhe ca arsye të tjera, siç është plagja e popullsisë, rënja e numrit të fëmijëve. Shikoni, ka ca determinant që për mendimin tim janë alarmant. Fakti për shembull që në vitin 1990 ne kemi pasur rrotull 1.100.000 fëmijë të moshës shkollore, sot kemi 470.000. Fakti që raporti midis të moshuarve dhe fëmijëve po prishet balanca, po këto nuk janë vetëm balanca demografike, po janë dhe sociale, janë dhe ekonomike, kanë bëjnë me të ardhmen. Është energjia e vendit që atëherë do të thotë që përderisa ne e bëjmë të diagnozë diferenciale dhe e kuptojmë defektin që kemi, atëherë kërkon masa mbështetëse. Që të dalë tek problemi i familjes. Tani unë besoj që akoma në fshatin shqiptar që të marrë lejen burri edhe që të dalë në mes të fshatit duke është shumë për të menduar. Dhe është një mentalitet mediokër, kot më kot, ti që ke fëmia është i përbashkët dhe prindërimi është i përbashkët. Një nga gjërat që kemi gabim akoma në shoqërinë tonë është koncepti i deformuar i prindërimit. Bashkëshortët nuk janë vetëm biologjikisht riprodhues për të prurë fëmijën në jetë, po janë dhe prindër. Dhe mua më duket që arti i prindërimit duhet përmirësuar tek ne. Përgjegjësia dy shtylla ka sot shoqëria, familja shqiptare, bashkëshortësi të re dhe prindërim të ri. Po a vlen që të kemi gjithmonë edhe më shumë politika sociale që i vinë në ndihmë pikërisht familjeve të reja, duke stimuluar në një farë mënyrë edhe femrën që ashtu siç ju thatë, momentin që mund të jetë në një kapërcim në karrierën e saj apo investim më të madh që do t'i vlente edhe familjes, të mos ndihet e detyruar për të ndaluar edhe për të frenuar. Por çështja është që këto nuk bëhen me urdhër, këto dhe kërkojnë shumë kohë. Këto është një limf sociale që duhet të rrjedhë, natyrisht edhe emisionet duhet ndikojnë, edhe ndryshohet koncepti, se ka nga ata që se pranon për konceptin e vjetër të burrërisë. A e dini burrëria? Akoma është koncepti që shko merru me atë, merru me fëmin, se ke lindur, se ke jo ke lindur po. Megjithatë, profesor, jemi të gjithë dakord që gjërat ndryshojnë, janë duke ecur në mos me ritme të shpejta, të paktën gjërat përmirësojnë në kalimin e viteve, por i referohemi pak 2-3 statistikave për të informuar ata që na ndjekin, që UNICEF-i ka menduar për këto treguesit dhe nisma sociale në vendet kryesore në botë për krajin e familjeve të reja. Janë 31 vende të zhvilluara ekonomikisht. Përmendim këtu Suedin, Norvegjin, Islandën, Estonin. Thuhet në raport, janë vende të cilat vendet e luksit. Vendet e luksit. Janë vende që ofrojnë politikat më e rritur tjetë ekonomia, sa më mirë tjetë është më të kujdesshëm janë për politika sociale. Ndërsa Zvicra, Greqia, Kipru janë Mbretëria e Bashkuar dhe Irlanda renditën të fundit. Por pyetja është, realisht a ndodh kështu që vendet më të pasura janë më pro familjes, se po fusim këtu në lojë edhe pak Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është një vend i zhvilluar me ekonomi, le të themi, solide, të fortë qëndrueshme, ama ka një politik jashtëzakonisht jo mbështetëse ndaj familjeve të reja, duke qenë se, le të themi, ti lind dhe duhet të kthesh në punë. Ashtu sikur një pjesë e mirë e nënave të reja në Amerikë, ose lindin dhe lën punën, përgjithsisht lindin dhe lën fëmijën shumë të vogël me dato. Kështu që janë të gjitha këto që ndikojnë pastaj edhe në mirëritjen e një fëmije, detyrimisht edhe në
vetë popullin. Ka modele të ndryshme. Ka modele të ndryshme të kujdesit ndaj fëmijëve. Ju po merrni modelin amerikan, por ka dhe modele të tjera, por që kanë institucione sociale shumë të mira pastaj. Do të thotë mundet që nuk është sa duhet kujdesi prindëror në kuptimin biologjik pranë tij, por ka institucione të cilat e kompensojnë atë. Unë do të thoja vetëm një gjë. Çfarëdo politika sociale që të bëjmë ne për të mbështetur edukimin, lindjen dhe edukimin e fëmijëve, unë mendoj që ne kemi nevojë të vëmë në qendër të përkujdesit ton familjen. Nuk ka politika sociale jashtë familjes. Në qoftë se në shoqërinë tonë do ndodh një gjë e mirë, dhe që ka filluar kjo, edhe këto që po thoni ju, është sepse tani më ka ardhur koha që ne duhet ta vëmë në qendër familjen. I tërë kujdesi i shoqërisë duhet përqendrohet tek familja, jo vetëm si një bërtham biologjike e riprodhimit dhe që si thua ajo fabrika sociale që na sjell këta fëmijë që i duhen shoqërisë tonë, që i duhen por duhet edhe për arsye sepse kujdesi për familjen zbut problemet e tjera, plagët sociale e tjera. Pse? Ka një pjesë fëmijësh, ju po thoni këto vendet nordike që janë vendet e luksit, ato kanë çik dhiam të tepërt ato dhe bëjnë politika sociale çik më të zgjeruara, më afatgjata, më të bollshme etj. Po dihet politikat sociale nuk bëhen në varfëri. Sa më i varfër të jetë një vend, aq më të restriktuara janë politikat sociale. Për të sqaruar, më fal profesor, për të sqaruar pak me qenë në minutat e fundit, për të sqaruar pak edhe vërtet që ekziston kjo leje për baballarët, po edhe në vende të zhvilluara nuk është se shfrytëzohet maksimalisht për të mos ta thelluar këtë ndekun në perceptim që mund të kemi ne, sikur ne kemi lejen dhe nuk e shfrytëzojmë, sepse duke qenë se përmendet Estonia si vendi më social në këtë pjesë, i jep nënave lejen më të gjatë me pagesë të plot, janë gati 85 javë, më pas vjen Hungaria, cilën ju e keni parë dhe më nga afër, dhe me 72 javë dhe Bullgaria me 61 javë. Vende si Australia, Zelanda dhe Zvicra kanë një politikë për leje me pagesë për nënat, ofrojnë më pak se 10 javë leje me pagesë të plot gjithmonë, por ajo që theksohet pikërisht nga UNICEF është se edhe kur përfitojnë pikërisht të lejen, ajo që po themi, shumë baballarë nuk e shfrytëzojnë. Japoni vetëm vend që ofron të paktën 6 muaj leje me pagesë të plot për baballarët, vetëm 1 nga 20 e ka shfrytëzuar lejen në vitet e fundit. Kështu që më shumë se sa si trend është edhe një gjë e fiksuar që është vështirë të çrrënjoset, le të themi. Këto paradigmat maskiliste janë kudo, kjo ideja që nëna është e natyrshme, është kujdestarja e natyrshme, edukatoria e natyrshme etj. Nuk është edhe në vend. Jo për të ngecur më shumë nënës, po edhe për ta vlerësuar në rolin që ajo ka. Ajo natyrisht është e vlerësuar, nëna është e pazëvendësueshme në rolin që ka. Është e lidhur me biologjinë e saj dhe tham këtë dhe pa diskutim. Tu ajo që po sjell këtë revolucionin në familjen e re është pikërisht kjo që edhe meshkujt, prindrit, baballarët duhet të mendojnë për këtë bashkëshortësinë e re dhe për këtë atësinë e re. Disha me thënë atësi e re apo një tjetër koncept për do të shpjegojmë herë tjetër, por nëse do të jepi mundësia sot dhe do bëhesh e baba, do e merrë lejen, profesor? Në këtë situatë? Apo se si do duke pak. Përshëndetje profesor, çfarë po bën? Ta mendoj edhe një. Na thua radhës tjetër. Faleminderit profesor Gëzim Tushi në program sociolog në shërbimin social shtetëror, edhe diskutuan pak këtë çështjen e lejes, edhe ka një pjesë mirë njerëzve që nuk e dinin për shkakun që baballarët mund të marrin këtë. Po, pra që e kanë si mundësi. Faleminderit profesor që ishte me ne. Ne do të ndalim tani pak, do të vinë dhe lajmet pas pak të Top Albania Radios, do rikthehemi në Wake Up.